Për të tretën herë, Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike ka zhvilluar kampin me të rinj studentë të teknologjisë dhe informacionit nga 6 vende të Ballkanit Perëndimor. Mendoj se është një aktivitet që na ndihmon me informacione rreth sigurisë kibernetike dhe na përgatit për profesionin e së ardhmes. Si jam shumë e lumtur që jam bërë pjesë e këtij trajnimi. Është një mundësi e mirë që bashkon 6 vende të Ballkanit Perëndimor me të rinj me mendje të ndritur. Jam shumë e lumtur që mora pjesë dhe dhash idetë e mia. Kjo është një mundësi e mirë për shpërndarjen e informacioneve rreth teknologjisë dhe së ardhmes. Është mundësi shumë e mirë për të rinjt. Takuam miq të rinj, mentorët, të cilët na ndihmojnë dhe na japin informacion rreth sigurisë kibernetike dhe profesionit tonë që është i lidhur me të. Teksa Ballkani dhe Shqipëria, sidomos viteve të fundit, është përballur me sulme të njëpasnjëshme kibernetike, të cilat kanë rrezikuar jo rrallëherë dhe sigurinë kombëtare. Sot më shumë se kur, lidh nevoja për ekspertë të rinj. Këto janë trajnime që vinë si nevojë, po themi, për shkak të mungesës ekspertëve që kemi në tregun, jo vetëm tregun shqiptar, por në tregun ballkanik, evropian apo qoftë në gjithë botën. Ashtu siç mund të kishim sot edhe nga profesorët ambasadës amerikane që kanë botë më shumë se 2 milion vende të tjera në fushën e cyberit. Dhe aktualisht është shumë e nevojshme të kemi talente të rinj apo ekspert të mirë në fushën e sigurisë kibernetike. Krahas bumit teknologjik dhe digitalizimit, ndërtimi dhe forcimi i barrierave mbrojtëse është prioritet.